Ta them unë, kur kam fol i kam thënë ai ma përmend dronin se unë se unë dronin e kam të shenjtë, i thash është scam. Ai e ka besu keq fare me. Po, ai thoshte unë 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 e kam parashiku, unë thash ditën e hënë, tash. Mirë shoku. E, e Qim fiks shoku. E kupton ça loje, ça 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 budalliku Sa i ka rre bëj. mendja, erë, sa i rre mendja. Po tamam Gretës se shkonte rre dhe i thot, Gretës Greta e fryte kundra meje. Kupton ti ku ndërkohë unë Gretës edhe Greta është çik kështu si how you. Kundër teje, kundër meje. Unë Gretës i kam thënë kur mos i thash ji vigjilente. Ajo tu kalu këtu i tha mos kalo këtu se po fshi unë. Kupton ti? Marrë shtëpi Kristit ku po kalon ti? Erdhi ajo tha është normal ky më tha, tha mu tha mos kalo këtu se po fshi unë. Thash kujdes, thash ji vigjilente se ai ashtu të provokon. Kështu unë. Unë i thash Gretës që de, Greta thash po rri shumë me Kristin. Jo po kështu jo po ashtu, thash mos bësh gabim thash të flisni për mua. Jo po ç'lidhje ke ti? O Greta thash unë e njoh mirë thash. Unë kaq po them. Më është nona intrigës. Jo po s'ka lidhje, o Greta thash po folet për mua, hajde ma thuj thash se do bësh gabim. Jo po, mirë, kaq po them. E thoshte, Mateo me Gretën, lun malin jashtë, e kupton ti ça muhabet? Unë s'e di me Ai i thotë me sa Mirit, mend. i thotë si s'të vjen turp ti, që ti ulesh Selinit aty kur ajo lahet. Ndërkohë unë atë dite, dëgjo ti, ndërkohë unë atë dite ka qenë Miri duke kalu në tualet, i thashë Miri hajde pak, e thirra unë. U ul. I thashë mbaje mend sot në prime, i thashë unë do dal sikur unë po pëlqej Mateon, Mateo rregullo bazën e mikrofonit. bazën. Sikur unë po.